Presidenti e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, tha të premten se mbriti në kryeqytetin e Ukrainës, Kiev, për të diskutuar mbështetjen e Europës për mbrojtjen e Ukrainës. Vizita ime 8 në Kiev vjen pasi sezoni dimrit fillon së shpejti dhe Rusia vazhdon të synojë infrastrukturën energjetike, tha von der Leyen në një postim në rrjetin social X. Von der Leyen tha të enten se shuma prej 160 milion euro nga të ardhurat e aseteve të ngrira ruse do të ndahet për të përmbushur nevojat urgjente humanitare të Ukrainës. Për këtë dimër, raportoi Reuters, Rusia ka shuar rreth 99 gigawatt të infrastrukturës energjetike të Ukrainës, për të cilën von der Leyen tha se ishte ekuivalenti i fuqisë tre shteteve baltike. Ajo tha gjithashtu se Bashkimi Evropian synon të rivendos 2.5 gigawatt kapacitetin gjenerues të energjisë dhe do të rriste eksportet për të furnizuar Ukrainën me 2 gigawatt energji elektrike. Von der Leyen do të takohet me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky dhe zyrtarë të tjerë, që nga gushti Rusia ka përshkallëzuar sulmet në të gjithë Ukrainën në përgjigje të ofensivës së papritur të ushtrisë ukrainase në rajonin e Kurskut. Edhe para një vale të re sulmesh, më shumë se 2/3 e kapaciteteve të prodhimeve të energjisë në Ukrainë para luftës u shkatruan, u dëmtuan ose ishin nën okupim sipas Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë. Von der Leyen do të kërkojë gjithashtu një përditësim nga Zelensky mbi përpjekjet e Ukrainës për të bashkuar me Bashkimin Evropian dhe përdorimin e kredive të organizuara nga grupi 7 vendeve më të fuqishme ekonomike për Ukrainën. Ne do diskutojmë mbështetjen globale për planet e Ukrainës për paqe dhe rimëkëmbje, tha Ursula von der Leyen, ndërkohë që takimi vjen përpara se Zelensky të udhëtojë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku do takohet me presidentin Joe Biden, por edhe me zëvendës presidenten, kandidate demokrate për presidente Kamala Harris dhe kandidatin republikan Donald Trump.